Investimet që kanë nisur në zonën e plazhit në Durrës janë shoqëruar me debate në mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Këshilltarët demokratë kanë cilësuar të dëmshme për zonën dhe sezonin turistik, duke vlerësuar se po hidhen poshtë miliona lekë të investuara një vit më parë për të njëjtin projekt. Por kryebashkiaku i Durrës, Ivan Gjushdako, ka shpjeguar se investimi nisi në këtë periudhë pasi sapo u dakordsuan me Bankën Botërore për projektin. Gjithë atë shtrat ku ndodhet kolektori, do të lidhen gjithë urat e zeza të plazhit, pra nga Shkëmbikavajës deri tek urat e lanit. Në të dy krahat e asaj do të mbidhen në këtë kolektor. Pra është një investim rreth 5 milion euro i investuar nga Banka Botërore. Nga ana tjetër, kemi një investim prej 1.5 milion dollarësh të qeverisë shqiptare për sistemin e furnizimit me ujë të pishëm. Armand Eliti kundërshtoi pretendimet e Dakos, duke argumentuar se investimi i bashkisë nuk ka menduar se ç'do bëhet me parkinget, një zonë ku është i zhvilluar turizmi familjar. Nuk është absolutisht një gjë që ka sjell një pozitivitet me Tiranë, sepse e gjithë rruga do përsëri do pishet. E gjithë rruga do preket. Investimi do përfundet dhe para. Në mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak të Durrësit me shumicë votash u miratuan të 6 pikat e rendit të ditës, me së cilave dhe buxheti faktik i bashkisë, si edhe miratimi i fondit për rehabilitimin e skemës së ujitjes së rezervuarve të Arin Tapana Shkallë.